Po du me ndal pak te ka Bjerta shumë aktive edhe në jetën politike, por edhe në kohën e lirë po të shohim shumë aktive me aktivitete sportive, je koqa aktive edhe në rrjetet sociale, pa çka nuk po mungojnë edhe komentet edhe kritika të drejteje. Qësh po i pratë krejt këto edhe qësh po mundesh me ja dal në tonë këtë vlog të madhë të punës me gjithë kohë me u me vrapu edhe me u knaqë? Për te knatësis, mendoj që se cili diku thell, kemi nevoj që ta gjejmë forcën. Në këtë kohë të situatës vështirë në cilën po përballemi, është një gjendje as pak e lehtë, po provoj që për mes aktiviteteve ta rikthej energjinë e mirë, takimet me njerëz jo vetëm gërmi, por takimet me njerëz e tri e treja janë kudo të jashtëzakonshme dhe unë për te çdo gjëja, edhe ndose të tjerët kanë ndonjë kritikë, unë këtu gjej energjinë e pashtershme që takohem me njerëz dhe do të jem ajo blerta e përhershme, nuk do të ndroj asnjëherë, jam kështu dhe dua që përmes njerëzve të përçoj mesazhin dhe të jem aty për të kuptuar më thellë cilat janë kërkesat e tyre. Besoni ose jo, në takimet e mëngjesit unë takoj pensionist, takoj gra e burra në moshë, cilët kanë nevojë për medikamente, ka nevoj për trajtim shëndetësor, cilët gjdo ditë më ndalin dhe ka një kërkes. Unë aty gjeje dhe nevojën time se si ti adresohem kërkesës në parlament dhe kjo motivon edhe më shumë që të mos e ndalë as pak aktivitetin për kundrazi. Do t'jem edhe më aktive që takohem me njerëz kudo që ata mund t'i përmbledh, qoftë në aktivitete sportive, isha javën e kaluar në Drenas një aktivitet Akademis Flutra, një vajzë e jashtëzakonshme Rina Shabani që ka arritur t'i punsoj kaq shumë tri e treja për mes një aktivizmi të saj, pa pages, trajnimet shumë ta që ajo i bën për kompjuteristik e fusha tjera, ne duhet jemi pra njerëzve për t'i mbështetur ata. Po mundohesh, zonja Deliu, me i mbështet, ndoshta gratë dhe krejt ata që të përcjellin në rjetët sociale, së domës edhe i aktive së fundmi në rjetët sociale TikTok, me disa video motivuse, duke në adhën mesaje për të ato dash natyren, për të vrapuar për shëndetin tonë, e tjera, po që nuk po mungojnë edhe komentet. Andikosh prej komenteve negative të cilat nuk po mungojnë edhe në rjetin tonë social TikTok? Asnjëherë, mesaje dhe ajo që unë gjithmonë e them është që ta ndjekim ato që është dëshira jona. Për herë do të ketë njerëz të cilët nuk pëlqejnë diçka dhe kjo absolutisht nuk më dekurajon. Ka njerëz që nuk e pëlqejnë vrapimin, ka njerëz që nuk e pëlqejnë sportin. Kjo nuk më bën të dekurajohem, përkundrazi më bën që të jem sa më afër njerëzve të cilët janë të përfshirë në sport dhe unë sidomos gjatë periudhës pandemisë e kam kuptuar sa shumë thellë, sa është e nevojshme që të angazhohemi edhe për aspektin psikosocial, sepse ajo që ne duhet të ndjejmë është që në fakt ta kalojmë një pjesë edhe në natyrë dhe të jemi pak më të relaksuar në punën që bëjmë. Kjo nuk e pengon as nuk do duhet ta pengonte askë. Përkundrazi, mendoj që kemi shumë të reja, cilë duhet të inkurajohen që të largohen nga shumë gjëra që na shqetësojnë që si shoqëri e tjenë më afër natyrës, më afër aktiviteteve sportive e qeveria ti mbështes edhe më shumë. Zonja Deliu, po shoh edhe komente deputete, grua, po e përdor TikTokun. Çka kishim ju thënë këtyre komenteve? Është rrjet social që unë e shoh si secilin komunikim tjetër. Për kundrazi, nuk e shoh as pak me ndonjë shqetësim. Mbi gjitha unë jam një nuan që kam dy fëmijë, kam djalin 19 vjeçar, kam vajzën 15 vjeçare dhe përmes platformës time në TikTok duhet të përshoj edhe një mesazh që edhe ata njerëz që janë të përfshirë në atë platformë janë qytetarë të Republikës Kosovës, edhe ata kanë nevojë që të jemi sa më afër tyre, po mundohem që të jemi qasshme në gjitha platformat. Unë kam mbaruar Akademinë e Artit në fakultetin e në Universitetin e Prishtinës, në degën e aktrimit, jam çdo ditë me student, jam me tri e treja, absolutisht nuk do të më zbraps asnjë koment qoftë negativ për të qenë pra njerëzve dhe për të kuptuar sa shumë e nevojshme është të jemi afër njëri tjetrit. Me qenë si situata politike në vend tashmë veç për dihet se çush është, një koment të shkurt për zotin Kurte, kryeministrin e Kosovës. Po ne kemi thënë në disa herë si Parti Demokratike e Kosovës, Kosova është më e izoluar se kur, dhe fakti që ne kemi një ndarje me partnerët tonë, e veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, së fundi edhe me Shtetin OAM,
kjo nuk duhet të përbëj as arrogancë të kryeministrit, e as qasje indiferente ka shi situatës në cilën jemi, po humbim miqt, po i humbasim aleatët tonë, dhe në këtë formë natyrisht ne kemi shumë nevojë që ta ndjejmë dorën e përkrahjes të atyre që kanë ndihmu Kosovën në momentet më të vështira të shtetë ndërtimit. Prandaj konsideroj që duhet ketë një vëmendje më të shtuar qeverisë, sepse Kosova është një pozicion të vështirë dhe kryeministri duhet që të mos sillet sikurse asgjë nuk po ndodh në gjithë spektrin politik kosovar dhe jo vetëm. Faleminderit shumë zonja Delio. Faleminderit.